Hi guys, I'm Benactor here with another Minecraft video. Today in this video, my sister is going to play Minecraft. And I don't know why we spawned in water, but whatever. So half of the video I'm going to speak Albanian and half of the video I'm going to speak English. Because my sister doesn't know English very well, so... Let's lower down the volume. So now my sister is playing Minecraft. We're going to do two challenges. You can kill a sheep with your fist. Two objectives in this challenge. First we're going to make a house and then we're going to craft a bed. So let's move on. Haide tash se pus do pam drum drum. I changed the controls a little bit because my sister can't play with split controls. I don't know how to spell it, but whatever. Full pack is full. Tash, ne buldu mu? Ama şu. Hayt al pack da pack da şpiki mi bu? Sot sot muş mu? Po mas po ne bëna ni crafting table, e bëna ni shpot, edhe tani jemi këtu që të dele, tani vazhdo shpijen. Po, se po mikin, këtu këni qenë, dele. Halo, përshë dhe që të sa janë, një, dy, edhe një tjetër që të më duke të ki. Nese, sa të dushka. So, Ndallë në të sa e zumbit, ha? Jo, zumbit notën edhe në si dolin, ta ne mesin edhe ditën. Ditën edhe në... do kollën, do kose janë nu, jo se nër pëmë, nër hi e kështu, pështojnë. Pra do më hërë që në natën të dikëna? Tëri dhe druna me marë. O mu ljetë dhura. 22 i kje, s'ka gale. Ofer je. Edhe 23 edhe 7. S'mu shumë lagë. S'mu shumë që ku ki tjerë. Kena mjallon e me video së një ubi të lujtë Minecraft. Së nëse anglisht ose shqip. S'fë di. Mjallon anglisht ose shqip. Anglisht. Unë sem noob. Noob playing Minecraft. Dy lidhe se kokjo, a? Pozit e vonë një si praktik, dy lidhe, ja heq. Po, a ju së bjen pja tjena tjetë? O. Po që gjithët, në ashtë të bjen. Që të imaj? Që krafën, mërë? Së gollë. Mërë që të gollë, hajtë. E këtë që tu? Hajtë të një gollë. Këtë një së të të bollë, hajtë. Dhe për shëqë? A, shumë lagë. U një shëtë. Bërë një... Bërë, së dushtë. In the inventory. Started. Bon druna. Ciao. Mashu. Kaj bon druna.
Jump the quarter, let's cut the light next to Dolan. Touch the bone in the crafting table. Cut her down. But my wife don't see me put no one. Just be a boy, but just don't spend each me more. Just got do it, cause you pray that you must be more. Which pray you shot, but huh? Mirror school, Paki Bo. Touch deal pick to it. Vetëm sa ti bënë dë senë dë shpotë, të ne vinë e petë. Ajde të është vazhdo, e kena bënë si kacin ose shovel anglisht, shovel anglisht për ishtë do dhe me hekë se s'kena pas venë, shko përmarun vë qështu me dhe ja. Pa hier vëlla. Edhe njom do këtë naltje. Pyp, pyp. Qa nështët? Ma shpej, duesh me prejk. Bol. Kërë bëjnë shtë dhe? Po, qa nështët? Ja, dhe vazhdojtë. Edhe pak. Vina pet dhe kur ta marrë në shpinë. Gati jemi me kry shpinë, vëq edhe 3 bloka mi bo. Pse për vazhdovash dhe pse për ish? Që të përbojnë dhe në këtë me bësë në ispa. Sugole, e pëjshësh. Mushe krejt. E pëjshësh drunin kur dush me po dirën. Qitë që aty, mirë, ta shbune edhe kulmin. Vështë rrafë shbune se s'kena vakë në si. Se vështë si challenge-in aty e bo, se s'tina aty e dekoru fort, ose në bune se ma interesant. Apo më shpeqen në qinë për. Okej. Bënë edhe papi. Qa është të jepi jo për mëshe? O, ka bëhet natë. O, që shumë më ki bo, përshë një blokë kështu poshtë. Bërë një birë edhe bishë. Qa është tëtë? O, pashë. Të është, përke këtë pullën e vidisit se sënë bishë me ta. Hinë grupë, këqyrë të poshtë. Hajde, që edhe bonet është ato për mirë, qëte? Shumë të arro bo. E që më bërë? Në shka lejnë në që të një bërë. Shumë. Mirë është? Ta është dhe... Dhe një dishka. Po bërë një dhe. Po smush, hinta ajo crafting table. Ma pa ki, që atë. Ta shte dira. Qa shto? Mare? Edhe ikë të shdil. Ta shte pëshe. Po dite. Jo, pëshe. Ju bëm dalë si? Po goj, në. Që, që su përbojnë? Shpej veç. Mos të një mbe. O po përbë që të kësia. I përbojnë me dy dyrë. Në shpejt. Shumë lego ka qëtë. Ta është këthejmë ja petë kur të bëhët ditë.
Okay, so we're back. It's finally day. Watch out! Break button. Go in, my simon, my post, my zombie, off for sure. I put some. Oh, what's my sign? Which could join the deal? It's a much nina, a nape of the deal. Oh, come on. No, nina, push up it took us. Че делен? Мите. Ембо мой. О, мите, бле, пацан. Ча, што ме? Хай, че ходжа и не дели тията. Кога ще бъдете на тези? Хейц, бе, ти хед. Ни бай монг, че тумаш по скога оле. Кана? Нук тойн, май монг, гайд, нук тойн. Че деле? Че че? Че деле ни май монг. Це? Që poshtë, ndroje kam i njerë, a disë shtanë të kjo. A ku për shtinë? A të këthejnë atje? Atë. A këmë, që dhe dhe? A të jo me. Se një të kutë. Oui, monsieur, un fauchon. Oh, monsieur, un fauchon. Ça va, on va. Tu sais, t'es délire. Non, t'es délire. J'en ai délire, à deux. Un fauchon. Tiens, tout bravo, chaud, Mira. Oui, maman. Pour? Ας δεν πουλά. Τι άστο, τι είναι. Τι άστο, τι είναι η δίλια. Ας δεν είναι η δίλια. Οπα. Μα σπέιτ. Γόι, δύο χαρ πρέικε. Οπα, μου χόγκρε, μάι μου. Ψί δύο. Πρίσσε και δεύειν. Ja, është, hajtë, bërë një shtratë është. In the crafting table atë. Pa, jo. Më me që diku ditë që ato crafting. Pse në shepë dhe? Më në gondë atë. Së të të në gondë, jo, hajtë, vëzhdo. Mujtë me që jude, më së gondë. Bërë në, shtutë. Në trafë, në dhe e shë. Mhm. Edhe të ashtë i këta për mi, dush me qitë. Tëtë, mërë. Bravo. Të është tike. Edhe që të dikun godur, si që këta, që pëtë për ngërën. Edhe që të dikun skaj që këta. Këta? Po. Êshtë me hejdi, që ka pështu, që shtratën e hejdi. Po, që të shtratën ti? Po. Qa ty? Qa ty? Jo. Një blok më kënej dush me që. Qa ty? A po, këtë po është. Ashtu që të ato. Edhe që është, edhe... A kemi bu në shënë qitë e jo. Mirë, u kryj video, të ashtë i kryjtë në qëlejshin. E kena bu mas pojnë një shpi, edhe kena pas me bu shtrotin për me kompletu shpijën. So, the challenge is finished. We completed the two objectives that we had to do. The first one was to build a house, and the second one was to make a bed to complete the house. So, bye guys, hope you enjoyed the video with my sister. See you in another video. Bye.